A, ty Katiaty, ty Katiaty. O, jest, ci? Dë, dë rinë të lëfën ku me mbua, ku të se njëm di pagi hari. Ka bërë qëri të se malam ki të bërë të mu dalamin pi. Në të me në pa aku me rase ka në dirë mu disini. Ta va qanda mu me një bursa aku se ndiri. Aku disini dhe mka disana. Hanya bërgjën pavija suara. Në mën kus lalu me nëngu sa akita akam bërgjën pavija.